Vëllai i Adriana Sylmetajt, 23 vjeçarët, se cila ndroi jetën nga një aksident tragjik ditë më parë në New York, pasi bashkëshorti i saj po drejtonte makinë në gjendje të dehur, ka treguar për mediat e huaja se ajo mezi e priste që të bëjë nën. Ajo ishte e emocionuar kur mësoi se do të bëjë nën. Ishte diçka e re, mezi priste të lindte fëmijën, tha vëllai i saj, Al Sylmetaj, për Daily News. Po mendonin për emrat, por nuk ishin vendosur ende. Po ashtu po mendonin të bëni një fest për pritjen e ëmbël të fëmijës, shtoi ai. Vëllai i 23 vjeçarës është shprehur se që në fillim nuk ka pasur besim të i dashuri i motrës, pasi kohët e fundit kishte filluar që të pinte shpesh, si pasoj edhe e dhimbjes pasi e kishte humbur baban. E kisha këtë ndjenjë që rezultatit do të ishte në këtë mënyrë, gjithmonë kur e prezanton të vetën duke si kur ishte në ndikimin e alkoolit, jo për faktin që duke i pa kontrolueshëm, por nga mënyra se si fleste, gjithmonë pyeste nëse do të shkoja të pia diçka me të. Sa po kalova ditëlindjen dhe ai mëftoi që të pia me të, por nuk pranova, u shpre vëllai. Sylmetaj punonte si teknike veterinere, por së fundmi kishte marrë lejen e lindjes. Ishte perfekte, nuk mund të thuash gjë tjetër, është mënyra më e keqe që ajo të vdiste. Nuk e meritonte as ajo dhe as fëmia. Nuk mund të them as gjë që mund të rregulloj apo ndryshoj atë çfarë ka ndodhur, u shpreh një mikesh e saj. Al Sylmetaj tha se motra ua kishte prezantuar të dashurin të afërmve, 2 vite më parë. E dënte jetën ishte gjithmonë e lumtur. E gjithë familja po priste fëmijën. 2 fëmijët e mi, kam një 5 vjeç dhe tjetrin 6 vjeç dhe një tjetrën që do të vinte vërdall. Kjo ishte ajo që po prisnim të gjithë, tha ai. Vëllai tregoi se tashmë po përpiqen të kuptojnë dinamikën e aksidentit. Është e vështirë, nuk mund ta besoj, tha ai. Sipas tij, i dashuri i motrës nuk ishte aq entuziast që do të bëj baba. Nuk mendoj se ishte gati për të pasur fëmijë. Nuk ishte përgatitur për këtë gjë. Duhet të mendosh pak, tha ai. Matej Al është shprehur se gjithë familjarët kanë dhënë re diçka për Nikezic. Sipas tij ai tentonte t'i manipulonte ose t'i bënte ta pëlqenin. Kur ajo më thoshte se ishte e lumtur se e donte, e besova fjalën e saj dhe e pranova. E pyesja shpesh nëse ishte në rregull çdo gjë. Ndoshta nuk ishte diçka reciproke, dukej sikur ajo e donte më shumë, tha ai.